Qeveria Rama nuk heq dorë nga mbulimi I varfërisë me fasadat shumë-ngjyrëse. Në kulmin e krizës ekonomike, fondi shqiptar I zhvillimit ka parashikuar të shpenzoj plot 10 milion euro për rehabilitimin e faqeve të mureve të ndërtesave në zonat të ndryshme. Në mes të kësaj jave, institucioni drejtuar nga Dritana Golli ka shpallur tre procedura, me fond limit rreth 1.2 miliard lekë të reja. Objekti është ndërhyrje rigjeneruese në bloqet e banimit, rigjenerimi I stokut banesave në katër rajone të ndryshme. Ofertat për këtë tender masiv pritet të dorëzohen brenda 2 javësh, duke ngritur pikpyetje dhe mbi këtë nxitim të fondit shqiptar të zhvillimit. Shpenzimi me Ramës për fasadë pallatësh vjen në një moment që qytetarët shqiptar po përjetojnë një prej krizave më të rënda ekonomike në 30 vitet e fundit. Një ditë më parë bordi qeveritar vendosi çmimin në rekord prej 258 lekë për litër karburanti. Ky çmim pritet të rrisë ndjeshëm çmimet e produkteve bazë ushqimore, të cilët kanë njohur tavane të larta që prej fillimit të këtij viti. Paketat qeveritare të ndihmës ekonomike janë të pamjaftueshëm dhe numri I shqiptarëve që marrin ushqime me listë po rritet në mënyrë progresive. Qeveria është deklaruar se do të jetë në krah të qytetarëve, por tenderat 10 milionë euro për fasadë pallatësh tregojnë se deklaratat janë larg.